në përshijak, e në përsuk, e këtu, e kudo tjetër, sepse do ketë veprime spektakolare që s'u ka vajtur mendja. Nuk preket më vota e asnjë shqiptari. A, ka trima që do t'a preket, t'a provojt. Ka cuna problematik. Po kur të gjithë popullit problematik, me presidentin problematik, ku do s'lo shtjeti rama? Nuk ka vrim gjukundi Shqipëri që të nëzëtë. Pra dhe, thiri më ndjesë. Të jemi bërë faqas e zbotës, kemi mbetur 10 vjetë mrapa Serbisë e Malizi për integrimin Europian për qefin tëmë. Nja 3 vjetë ne i blokove me ato të fjerit. E tani ke edhe 5-6 vjetë me këto zgjedhje që do t'i vjedhësh, do t'i marrësh si pas qefit tëmë. Përndaj, thello, reflekto, dhe shkote spaku edhe rëfeu vetë. Sa se reflektohet, president, nuk reflektohet. Me qëtësi? Nuk reflektohet. President ka detyrë të bëjë cire për reflektime, për... Abe, ka për detyrë, për sotë. Ka për qitë ka e dhe 4 ditë, dhe 4 ditë ka e. Me qëtësi, me qëtësi. Me qëtësi. Atere, ju falenderoj për qëtësin që keni ruajtur dhe ruajni qëtësin, tjeni nga dishmëri maksimale në çdo moment, për të mbrojt demokrasin, për të mbrojt ardhmen e fëmijëve tuj, për të mbrojt prona tuja, për të mbrojtur jetën tuaj dhe privatësinë tuaj, i pat ato faktet që ndonë sot për atë biznesmenin. Se që ishin shkatruar, kishin mbyt me gjoba me të tëra, pse se kishin bërë postime atje, kishin bërë jashtë dhe janë nxjerrë, thotë sikon ti ke bërë këtë edhe. Prandaj sot s'kam çfarë të bëj, thotë nuk të jap të drejtës, nuk të se i skakon dhe në një favor. Kështu i kanë bërë tëra ata biznesmen, tëra ato pronarë të vegjël në të gjithë Shqipërinë, sepse i shohin se çfarë mendimi kanë, se çfarë postojnë, se çfarë bëjnë, se çfarë flasin. Forma ka ishtë të rryra, se a ngritën kavaje në këmë, në kohën e regjimit komunista për. Jo, tani me këta vagabonda. Ruani qetësinë, edhe demokracia do triumfoj, referendumi 25 prillit do t'i zgjidhë të gjitha. Dhe çdo njeri që bën akte të tilla dhe që është i përfshirë krime zgjedhore, të gjitha llojet e krimeve zgjedhore do të përgjigjet një me një, nuk ka asnjë rrethan lehtësuese. Faleminderit. Mirë, jemi kthyer në pjesën e tretë të misionit. Kemi ndjekur live presidentin e Republikës, i cili siç edhe kishte lajmëruar, ka vajtur në kavaj dhe me sa duket ishte në qendrën elektorale të Partisë Demokratike, që ku edhe ndodhi plagosja e një aktivisti të kësaj partie. E pam që ishte në krah me drejtuesen politike të qarkut të zonës së Kavajës, me zonjën Grida Duma. Ndërkohë në studio ka mbërritur një nga kandidatet e Televizionit Socialiste për Integrim në qarkun e Tiranës, zonja Gjosha. Më mbrëma, faleminderit që jeni në zgjedhjet 2021. Një koment në lidhje me ngjarjen, por edhe me deklaratën e presidentit të Republikës zoti Meta? Patjetër që është një ngjarje e rëndë, duket që situata ka filluar të tensionohet. Kam përshtypjen që frika nga humbja e pushtetit sjell edhe situata të tilla, të cilat nuk duhet të ndodhin. Sidomos në këto momente, sepse jemi vetëm 6 ditë para zgjedhjeve dhe gjithë se cili do duhet të siguroj që standartet për të shkuar në zgjedhjet jenë më të lartat. Besoj që e meriton Shqipëria këtë ratë këtë zgjedhje të lira dhe të ndershme, por edhe me një situatë të qetë ku njerëzit të kenë bindjet e tyre dhe të shprehin ato me votë të lirë. Për përjashtuar këtë ngjarje të sotshme, e cila në fakt duhet zbardhet nga policia dhe ne do të shikojmë deri në fund cili është konteksti, backgroundi i kësaj historie, në fakt më shumë se sa një fushatë e tensionuar, ne po shikojmë një president të tensionuar. Si mund mos shohësh një president të tensionuar, por edhe qytetarët që të mos jenë të tensionuar, kur të dhënat personale të gjithë secilit nga ne sot i ka kushdo. Të mija të keni ju, unë kam tuara, për gjithë secili me radhë ka të njëri tjetërit. Besoj që kjo është nga ngjarjet më të rënda që ka ndodhur dhe në një vënd normal ku funksionon drejtësia, që në ditën e parë në do të kishim një hetim të thell të kësaj situate, të asaj qëfar ka ndodhur, ndërko që sot që flasim, ende nuk dim se qëfar po ndodhë. Pra pa tjetër që do të ketë tension, më shumë nga qytetarët, por ju nuk e ndjeni ndoshta atë tensionin që kanë qytetarët, por sepse është e pamundur që t'jenë në studio televizive apo t'i vendoset një mikrofon
për të shprehur ata mendimin e tyre për situatën që ndodh sot. Presidenti i Republikës e ka më të thjeshtë të shkojë në zyrën elektorale të PD-s dhe të shprehë mendimin e tij apo të ketë një konferencë përshtyp. Por po të shohësh qytetarët, ajo që ka ndodhur sot, ju duhet ta dini gjithë secili po merr në telefon patronazhistin e tij për t'i kërkuar se kush janë këta individ që dhe nga e di ky person të dhënat personale të gjithë secilit. Dhe në fakt është krijuar tension në komunitet. Në lagjet e komshit përballë, sepse ne po zbulojmë që është komshiu përballë, që është personi që është spiun i yt në Partinë Socialiste. Dhe kjo është një situatë. Patronazhistët në fakt është një fenomen që ka ekzistuar edhe më herët, ëh, edhe tek Lëvizja Socialiste, Partia Demokratike e ka pasur këtë. Po flasim fenomen patronazhistës, ëh, nuk po flas për keq përdorim e dhënave personale. Po nuk ka më të bëj thjesht me faktin e patronazhistëve. Ka pasur një parti që kontrollon territorin, ka qenë Lëvizja Socialiste për Integrim, për sa i përket votuesve të saj, për sa i përket njerëzve të cilët i nxirrte, domethënë është tjetër gjë. Keni qenë shembulli i këtij lloji organizimi. Jo, po tani kjo është mënyra se si ju e jepte publiku është keq kuptim total. Jo, kjo është një gjë që është. Po jo, pra nuk shkon argumenti që jep. Fakti që unë njoh votuesin tim është sepse unë qëndroj në terren me qytetarin dhe e njoh kush është, flas me të, e takoj, diskutoj për problemet që ai ka. Dhe kjo është tjetër gjë. Pra unë e njoh votuesin tim sepse jam jo vetëm në fushatë në terren, por jam gjatë gjithë kohës. Kjo është Lëvizja Socialiste për Integrim. Ndërsa, ajo që ka po ndodh sot në Partinë Socialiste është tjetër gjë. Kjo është partia shtet. Kjo është partia që sot ka të dhënat e çdo qytetari, ka kartën tënde të identitetit, unë nuk e kam. Po karta ime identiteti jo. Është mund ta ketë një bank me gjithatë mund ta ketë një bank, po pse është njësoj si ta kem dhe unë dhe ti dhe çdo qytetar i këtij vendi të dhënat e mia personale? A është normale? Le ta lëm spakun të hetoj sepse me sa di unë spaku duhet të hetoj. Po le të filloj hetimin dhe le ti tregoj qytetarëve që ka patronazhistët e PS-s të hetoj pikërisht këtë. Pse kanë dalë të dhënat e qytetarëve në media, në publik? Kjo është shumë e rëndësishme, mund të jetë çështje sigurisë kombëtare, ëh. Patjetër. Kështu që le ta shohim se kush fshihet pas kësaj. Nuk diskutohet. Çështja është shumë e rëndë, por unë doja të flisim pak politikisht, meqense është edhe fushat dhe le ta kanalizojmë. Mos vallë zoti Meta është duke e sfumuar pak kryetaren e LSI-s, pak qoftë edhe mediatikisht është krijuar një perceptim që është Meta duke bërë fushatën tuaj dhe jo Monika Kryemalli. As pak, ai nuk është duke bërë asnjë lloj fushate, është president i Republikës Shqipërisë, është i vetmi institucion i pa kapur nga qeveria dhe besoj që i takon të bëjë detyrën në këto momente ku si institucionalisht flasim, është i vetmi që mund të mbrojë kushtetutën e vendit, por edhe të ngrejë zërin për të ruajtur votën e çdo qytetari shqiptar. Si presidenti nga ana institucionale. Pjesa e opozitës është tjetër, besoj që opozita do marrin mbi 90 mandate. Nga 94 dënuar me mandatet e opozitës. Kto janë deklaratat që ju mund t'ia kërkoni presidentit? Po flasim atë që ka thënë sot publikisht zoti Meta. Sa i përket fushatës, unë s'di të them që presidenti Meta është në fushatë, se nuk është me elektoratin, nuk është me struktura, pra ka një ndryshim. Po duhet të ketë të dhënat e tij, zoti Dushi. Në qoftë se presidenti thotë që opozita do të ketë 90 mandate, madje shkon për te i kësaj. Opozita do të ketë 90 mandate dhe Rama fiton vetëm qoftë opozita i shet mandatet e vetë. Unë s'do lejoj. Madje as këtë nuk do lejoj. Pra presidenti i Republikës jo vetëm që garanton se sa mandate ka opozita, por nga ana tjetër garanton që do e ruaj edhe opozitën nga opozita. E para institucioni presidenti i Republikës patjetër që ka informacione shumë herë më shumë se sa çfarë për kemi gjithë secili për se si do dalë rezultati? Nuk është çështje e rezultatit, është çështje edhe e frymës që kanë njerëzit, gjithë secili e prek sot, e shikon qartë, po të dalësh në terren dhe të takosh qytetarët, ti e kupton që kjo është një histori e mbaruar në datë 25 prill. Pra, unë mund ta them që tani që pavarësisht se duan dhe 6 ditë për të shkuar në zgjedhje, kjo është një histori e mbaruar. Gjithë secili nga ne e kupton se ku ndodhet sot dhe se nga cili krah do të anoj fitoria e 25 prillit. Unë mendoj një gjë. Jo më presidenti i Republikës, si patjetër, që është dhe një person politik dhe që e kupton shumë mirë se si të thuash, të thuash që ka një frym dhe presidenti ka thënë uragani, referendumi, nuk i del dot njerëj përpara etj etj. Deri këtu
nuk është normale për një president Republike, por gjithsesi po e pranojmë kështu siç është, sepse ai vetë ka thënë mos prisni një president normal në një situatë normale. Por se ka të drejtë. Po çrëndsi ka, e ka thënë këtu kështu që në rregull, deri këtu jemi në rregull. Por kur presidenti përcakton edhe sa mandate do të marrë opozita, këtu situata vjen dhe bëhet pak e çuditshme. Këtë po themi, doon që ai deklaron që opozita merr 90 mandate dhe në një situatë tjetër sikur opozita të mos marrë 90 mandate, çdo presim, presidenti mos njohë zgjedhjet, mos i dekretoj, sepse ai shikon frustrimin e qytetarëve shqiptar. Ai shikon si gjithë secili nga ne dëshirën e madhe edhe tek ata që kanë qenë deri dje të pavendosur apo tek ajo fasha gri për të çuar dhe për të shkuar në zgjedhje dhe për t'i treguar zotit Rama gjithë qeverisjen e këtyre viteve me votë. Është diçka shumë e dukshme, njerëzit nuk po e fshehin më. Jo presidenti, po unë besoj edhe qytetari më i thjesht sot e di se si do të shkojë rezultati i këtyre zgjedhjeve. Ndaj dhe nuk shoh diçka kaq të jashtëzakonshme kur presidenti thotë që do të ketë shumë mandate opozite. Duhet në fakt zonja Gjosha mendoj që duhet të ndajmë dy pozicionet e presidentit. E para çfarë bën presidenti dhe e dyta çfarë thot presidenti. Çfarë bën presidenti? Presidenti sigurisht ka folur me aktet e tij her pas here, nuk po flas për javën e fundit, po flas për muajt e fundit dhe është pozicionuar qartë në një opozitë me qeverinë. Kjo është e dukshme dhe praktikisht ai ka braktisur në një farë mënyre pozicionin e tij, domethënë që jep kushtetuta si një person i cili qëndron mbi palët. Kjo është ajo që duhet të thënë, sepse ai është dhe presidenti socialistit. Ai është dhe presidenti i personit pavendosur. Ai është dhe presidenti i personit i cili nuk është as me PS-n, as me PD-n, as me LSI-n. Pra ai është presidenti i të gjithëve dhe duhet të përfaqësojë të gjithë. Kështu që në këtë kontekst, veprimet e presidentit e kanë pozicionuar atë, le të themi, jo në pozicionin që i cakton kushtetuta. Së dyti, çfarë thot presidenti? Këtu jam pjesërisht dakord me juve. Presidenti në retorikën e tij ka thënë sigurisht gjëra të cilat janë shqetësim për opinionin publik dhe për zgjedhjet. Për shembull ka denoncuar raste që sipas tij kanë të bëjnë me përpjekjet për manipulim të votave, skenar për blerjen e votave, sot foli për tentativa të mundshme të shitjes së mandateve kështu me radhë. Pra nëse presidenti flet gjëra të cilat qëndrojnë, sigurisht që këto ngelen për të marrë parasysh apo hap. Çdo më thon të shiten mandatet. Zoti Meta, e fakt të gjë, ideja mendoj unë tani se ndoshta po interpretojmë zotin president, po me idenë që dikush nga radhët e opozitës mund të kalojë, domethënë po si e kupton presidenti këtë gjë. Ndese shqetësimi i tij publik, Alban Dudushit vendos që ta heq mandatin e tij nga ky grup dhe ta kalojë. Ishte paralajmërim i drejtë për drejtë për komisionerët e opozitës, përfshir këtu edhe të LSI-s dhe të PD-s patjetër. Që të mos të tjetërsojnë votat, jo mos të tjetërsojnë votat, po mos të mbrojnë votat. Gjithsesi në atë që thot presidenti, pra ka gjëra të vërteta dhe shqetësime që duhen marrë parasysh. I bëri thirrje sot prokurorisë për shkakun për të hetuar çështjen e të dhënave personale. Jemi ok me këtë. Pra në sjelljen tërësore të presidentit nga aktet e tija tek thënjet e tija ka gjëra të vërteta, po sigurisht që ka dhe një shmange nga pozicioni presidenti. Dhe kjo duhet të thënë. Nuk e di sepse kjo e vërtet nuk pranohet nga jo, po pyetja është në gjitha këto dakord presidenti ngre shqetësime, po çfarë mundësish ka presidenti për të bërë gjithë ato që thotë që do i ruaj? Tani e para, kur pranoha ftesën për të ardhur në studio, me që, ndova se do flisnim për lëvizjen socialiste po, për integrim, edhe po, për fushatën shqiptare. Na asocion akoma zoti Meta me lëvizjen socialiste. Sa për presidentin, në fakt, do ishte shumë mirë që ju taftonin në studio, jam e bindur që do kishte përgjigje shumë herë më të prera se sa unë që po japë sot. Vetëm duhet dini diçka. Mos prisni normalitet atë çka ka thënë dhe ai në një vend që është totalisht anormal në mënyrën se si funksionon. Mos prisni normalitet në një vend ku shkelet ligji dhe kushtetuta haptas. Unë e dim shumë mirë se çfarë ka ndodhur deri tani dhe unë mund të numëroj me qindra raste të shkeljes ligjit dhe të kushtetutës. Pra, në këto momente ai nuk mund të sillet sikur është president i Francës. Sepse edhe për ne do ishte quajtur diçka e pavend. Edhe ne do thoshim ku është presidenti i vendit. Në anën e cilën qëndron, në anën e të vërtetës, qëndron në anën e qytetarve apo në anën e pushtetit. Dhe për sa i përket pak gjykim subjektiv se unë sapo thashë në disa çështje ai mund të ketë ta mbyllim me zonjën Gjosha këtë pjesë të presidentit dhe me të drejtë zonja Gjosha nuk mund të flasë po të do të si nga zyra e presidentit politike për të gjithë bindjeve politike që kanë qytetarët
po të flasim për situatën sot, të gjithë janë bashkë. Edhe ata që kanë votuar Partinë Socialiste e kuptojnë që kjo është një situatë anormale dhe që duhet një ndryshim rrënjësor në 25 prill. Pra, besoj që këtu bijem dakord që presidenti flet për qytetarët, që sot janë të gjithë bashkë. Pastaj po të flasim nëse mbron interesa pushteti, majorancë, opozite, gjitha, këtu majoranca për mendimin tim një individ është sot, vetëm Edi Rama. Është totalisht i vetëm dhe të gjithë të tjerët janë në krahun opozitar. Edhe ata që sot janë administratë publike të emëruar nga Edi Rama, janë bashkë me qytetarët për ndryshim. Tjeni të bindur për këtë dhe do të shikoni në datë 25 prill. Për të tjerat, mund të aftoni presidentin dhe besedit. Do të gjithë një insert për LSI-n dhe garën e 25 prillit dhe rikthehemi sërish në studio me diskutimet. Zgjedhjet e 25 prillit me kodin e elektoral pritet të japin efekt edhe tek rezultatet e disa forcave politike, sidomos atyre që kanë vendosur të dalin vetëm në zgjedhje, pa u futur në sjetullën e partive të mëdha tradicionale. Pavarësisht se ekspertët zgjedhor në zbërthimet e ndryshimeve të reja të kaluara në tetor 2020 në kodin zgjedhor, e shohin LSI-n si forcën që mund t'i vuajë më shumë këto risi. Monika Kryemadhi vendosi që sfidoi veten dhe të tjerët, duke dalë vetëm dhe duke mos ju atashuar koalicionit të madh opozitar, të drejtuar nga PD. Natyrisht kjo mund të ketë qenë edhe një zgjidhje e detyruar si pasojë e bisedimeve parazgjedhore me PD. Mirë po, kjo gjë tashmë është e kaluar dhe është fakt që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim vendosën të dalin me listat veçuara. Kjo është i thik me dy presa për partinë Kryemadhit, e cila në disa zgjedhje që pas formimit të saj, 16 vite më parë, ka qenë përcaktuese në trajektorin qeverisëse. Në 2017, për shkak të rezultatit shumë të mirë të PS, dhe thuajse me të njëjtin konfigurim para elektoral, LSI mbeti jashtë qeverisë, ndonse pati rezultatin e vet më të mirë në histori. LSI shkoi deri në 14.21% në rang kombëtar, duke siguruar 19 mandate. Rezultatin më të mirë me mbi 50.000 vota, kjo forcë politike e mori në Tiranë, qarku garantuan 5 deputet. Pikërisht nisur nga tradita e rezultatit të mirë në Tiranë, edhe për zgjedhjet e 25 prillit, Monika Kryemadhi e blindoi listën e këtij qarku, duke lënë në garë në këtë zonë elektorale më shumë emrat njohur se sa mendoi. Kryetare e partisë drejton listën, ashtu sikur se ka bërë edhe në disa qarqe të tjera, si Elbasan apo Fier. Më pas vinë me radhë emrat njohur, shumica e cilëve kanë qenë deputet ose zyrtar të lartë në këtë parti, si Erisa Xhixho, Petrit Vasili, Klajda Gjosha për Parim Spahiu, Edmond Haxhinasto, Floida Kërpaçi, Nora Malaj, Silva Caka e të tjerë. Por ka dhe personazhe që shpresojnë të mbledhin gjithashtu shumë vota, si Besnik Jakaj, Viron Bezhani, e në mënyrë të veçantë ish drejtoresha e tatimeve, dhe dikur pjesë e Partisë Socialiste, Brisida Sheaj, që kërkon të thyej Hersin. Pavarësisht projeksioneve që nuk tregojnë shumë optimizëm mbi ndonjë rritje të mundshme të LSI në Tiranë në raport me 2017-ën, vetë drejtuesja Monika Kryemadhi ka shpalosur objektivin për të marrë 11 mandate në këtë qark, çka me sa duket shkon në proporcion të drejtë me ngjeshjen e madhe me emrat njohur në këtë listë. Është shumë i madh. Jo vetëm për të shtuar mandatet për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe për ta filluar nga 11 e sipër për LSI në gjithë qarkun e Tiranës, po për të dhënë dhe fitoren Lëvizjen Socialiste për Integrim në qarkun e Tiranës. LSI vjen në këto zgjedhje në kushtet thuajse të 2009-s, kur ajo u fut në proces pas ndryshimeve kushtetuese dhe veçanërisht ato në kodin elektoral që i penalizonte. Mirë po, në fund, mandatet e LSI rezultuan vendimtare për formimin e qeverisë së re në atë kohë me Partinë Demokratike. Tashmë mbetet të shihet nëse edhe pas ndryshimeve në kod të para disa muajve, LSI do të mbetet në pozicionin e kingmakerit, apo do të vuajë realisht pasojat e leximit të votës në këtë terren të ri zgjedhor. Jemi kthyer pra pas këtij inserti në një lloj analize të shpejtë në lidhje me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por natyrisht qarku i Tiranës është ai që është më interesant, siç u tha edhe në insert, janë përqendruar figurat të Lëvizjes Socialiste për Integrim, duke filluar nga zonja Monika Kryemadhi, e me radhë ju jeni në pozicionin e 5 në këtë të katërti në këtë. Ai quani veten në listë të sigurt e katërta? Patjetër që po.
Pa tjetër. Një pa diskutim dhe disa mandatet e tjera pas meje do t'jenë të sigur. Një mbëdhjet e si për tha Monika, po Monika njët për entuziasmin e saj. Nuk e di e keni dhe ju këtë entuziasm që është mbi një mbëdhjet tjera? Unë zakonisht nuk flas me shifra. Për mua sondazhi më i mirë janë qytetarët. Unë shoh frymën e tyre, shoh pozitivitetin për të na pritur, për të na takuar, për të na mbështetur dhe kjo është e jashtëzakonshme. Madje janë zgjedhje shumë të veçanta, do t'i quaja unë, sepse këtë frymë ka vite që ndoshta nuk është ndjerë në mënyrë të tillë. Ndoshta ka qenë në 2013-ën, sepse largimi i Berishës në atë kohë dukej që ishte i qartë dhe duhej të largohej. E njëjta gjë, po edhe më shumë ndodh në këto zgjedhje dhe un kam bindjen që mandatet e Tiranës do të jenë të shumta. Pse kjo strategji e Lëvizjes Socialiste për Integrim për të përqendruar le të themi pothuajse të gjithë figurat kryesore në qarkun e Tiranës? E kuptojmë që është qarku më i madh, ka 36 mandate. Është qarku më i rëndësishëm, meriton të përfaqësohet mirë. Ne kemi disa nga emrat më të mirë të LSI-s në qarkun e Tiranës. Jemi të shpërndar, gjithsecili në zonat e tij. Un mbuloj 105 dhe 107, që janë dy njësi të mëdha, edhe shumë të rëndësishme, në fakt për rezultatin zgjedhor, dhe besoj që pikërisht nga figurat tona dhe sepse janë realisht qarku i Tiranës, janë njerëzit me integritet, figura politike, të shquara në LSI, por që dhe i nje publiku, i respekton dhe gëzojnë mbështetje në komunitet. Kështu që mendoj që Tirana do të shkojë drejt një fitore të sigurt. U mendoj që në 2017-ën ju keni, domethënë LSI-ja ka ardhur ka qenë një parti që ka ardhur vazhdimisht në rritje, domethënë edhe e ka zhvilluar mbështetjen e saj tek elektorati. Megjithatë unë besoj që në 2017 nuk mund të flasim për një rritje reale e themi të Lëvizjes Socialiste për Integrim për shkak të rrethanave politike të asaj kohe. Do të thonë, praktikisht besoj, unë mendoj që juve keni marrë elektorat djathtas. Nuk keni ngrënë nga krau i majt, nga socialistët, do të thonë, por keni marrë, do të thonë, njerëz të cilët kanë qenë të pakënaqur me zotin Basha, me lëvizjet e tij, me mënyrën si u hartuan listat e kështu me radhë. Pra juve në një farë mënyrë keni marrë elektoratin që ishte në qendër dhe edhe djathtas. Besoni se në këtë fushat për shkak të aktivizimit të plot të makinerisë le të themi elektorale të Partisë Demokratike, duke presupozuar që PD-ja do të marrë të plota votat e saj, juve do ktheheni le të themi në elektoratin tuaj bazë, pra nuk do të merrni më atë numër votash që morën në 2017-ën. Unë dëgjoj shpesh këtë që thuat në 2017-ën LSI-ja ka marrë vota të djathta. Kjo është një analizë. Ne hym në një garë dhe hym për të fituar. Dhe pa tjetër që i kërkojmë votat të gjithë qytetarët shqiptarë të cilët duan të mbështesin Lëvizjen Socialiste për Integrim. Dhe i gjejnë veten aty, përshtaten me programin, me alternativën, me figurat politike të cilat ne kemi në teren dhe kjo besoj është e rëndësishme pavarësisht se nga vjen vota. E dyta, po të bësh një analizë të votës së LSI-s, unë nuk besoj se është pikërisht kështu siç e përshkruani ju, sepse ju harroni edhe një fakt tjetër që LSI-ja është shumë e përqendruar tek votuesit për herë të parë, te rinia. Tek të rinjt. Dhe po të shohim ka më mira votues për herë të parë. Në dy votues për herë të parë, njëri voton LSI-n dhe votuesi tjetër mund të bëjmë një analizë, mund të shkojë PD voton pse për ju? Sepse ne i kemi ato të dhëna. Pra, duke punuar shumë me rinin, i kemi dhe në strukturat tona. Normalisht ne kuptojmë që votuesit për herë të parë, probabilitetin më të madh e ka të vi në strukturën e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të votojë LSI-n. Dhe kjo për ne është nder në fakt. Është i jep një energji të jashtëzakonshme LSI-s. Por edhe rinovon edhe strukturat. Po sa nuk përputhen shifrat nga gjithë. Se në 2017-ën për shembull Partia Demokratike i munguan deri në 250.000 vota. Mos harroni që një pjesë shumë e madhe e votuesve të rinj që votojnë nuk dolën fare të votonin. Dhe kjo ka qenë një bojkotuan, një pjesë kaluan tek ju, një pjesë në atë kohë. Mos harroni edhe një fakt tjetër që ju e përmendët, LSI-ja gjithnjë ka ardhur duke u rritur. Pavarësisht makinacioneve, që ju keni pavarësisht të gjithë mekanizmat që janë vonë në punë, sa reale.
Po, është puna asaj që blejnë kështu followers a fake, domethënë, pastaj DSI u krijua në 2004. Dhe po ta shohim ka rritje, pse nuk e quani reale juve? Nuk është më një. Nuk është më një parti që ka 2-3 vite që është krijuar dhe ndoshta kemi akoma prova për këtë. Ju lutem, thashë 2017-ën rritja nuk ka qenë aq reale sa duhet të ishte. Lëvizja socialiste për Vim ka dy prova zjarri, që është ajo e 2005-s dhe ajo e 2009-s, pa diskutim. Por 2009-a, kur le të themi filloi historinë e saj të bashkëqeverisjes dhe rritja e mëpasme nga 2009-a 2013-a ishin për shkak të erës së pushtetit që ishte gjithmonë aty afër. Domethënë, është ky një interpretim, nuk po them unë që është kështu, po ky është një interpretim që bëhet. E para ju do ta shikoni në këto zgjedhje që ne nuk vim më nga pushteti, përkundrazi kemi kaluar një katërvjeçar të vështirë opozitar. Dhe do të shikoni që jo vetëm që 2017-a do të jetë aty, po është shumë herë më shumë se sa ajo shifër. Dhe kjo tregon që tashmë votuesit e LSI-s janë të konsoliduar, baza është aty dhe përveç tyre vazhdon rritet dhe në këto zgjedhje ajo çka bie në sy është që shumë të pavendosur janë afruar lëvizje socialiste për integrim. Një zonë gri shumë e gjërë i është afruar LSI-s, unë këtë e ndjej sepse jam vetë në teren dhe bashkëpunoj me ta dhe shkrenari me thënë të drejtën, sepse të marrësh fashën gri do shumë herë më shumë punë se sa të marrësh një qytetar i cili ka një bindje vetëm politike dhe mund të kaloj dhe për shkak të interesit. Zonja Gjosha, nëse nuk rezulton kjo analizë që ju bëni edhe si deputete apo ish deputete edhe si forcë politike, pra në rast se Edi Rama i fiton zgjedhjet, se është një probabilitet, çfarë do të thotë për ju? Se kemi dëgjuar, po s'dua ta lidh me presidentin, po prandaj po marr mendimin tuaj personal. Çfarë ndodh me opozitën? E njeh opozita këtë rezultat apo jo? Sepse që tani po fillohet të krijohet ideja që po bëhen tentativa për blerje votash e gjërash të kësaj natyre, ndërsa probabiliteti që Rama të fitojë edhe nga sondazhet është i lartë, paktën që dal forcë e parë. Fakti që ka, këto nuk janë tentativa, këto janë informacione shumë të sakte që vinë të opozita, që pushteti përdoret dhe përdoret në mënyrë haptas. Nuk besoj se ka ndonjë fshehtësi sot për mënyrën se si përdoret pushteti, sepse ke presionin për largime nga puna, ke kërkesat për marrjen e kartave të identitetit. Nga puna s'ka presion, se ata gjithë administratën e ka Partia Socialiste, ç'ka presion është të bëjë. Nëse dikush shikohet një ditë të bukur që bën dhe një like në Facebookun tim, të dish që ka presionin pas për largim nga puna, nëse vazhdon të më ndjeki mua në Facebook, jo më të mendoj që mund të votoj Lëvizjen Socialiste për Integrim në datë 25 prill. Dhe kjo që unë po them është plotësisht e vërtet dhe e vërtetoj madje, sepse kam dhe raste konkrete si në njësin 7, ashtu edhe në njësin 5, që vinë çdo ditë dhe ma japin këtë lloj informacioni. Biznesi gjithashtu, nëse ne shkojmë trokasim në derë, edhe për një flet palosje, nëse dua unë të trokas të një biznes dhe të them urdhëro flet palosjen e LSI-s, 10 minuta më pas, ju keni tatimorët aty që shkojnë. Pra që përdoret pushteti, kjo është një gjë flagrante, është shumë e hapur. Ky pushtet, të lutem, po përdoret më shumë ndaj jush apo edhe ndaj Partisë Demokratike? Për Partinë Demokratike unë nuk di të them sepse e kam të pamundur sot të flas për PD-n. Atëherë ka një, le të themi, tani ne jemi mësuar, tentativat për Lëvizjen Socialiste për Integrim kanë qenë gjatë gjithë kohës. Që ke ndryshimet kushtetuese të 2008-s që u bën brenda NATO-s, që dhe ke ndryshimet kushtetuese që u bën edhe tani, ke marrëveshja e 2017-s. Të gjitha këto janë bërë, të gjitha këto nuk ka rëndësi. Të dy palët, të dy të mdhenjë, gjithmonë kanë tentuar jo vetëm për LSI-n, po për gjithë partitë e vogla. Ashtu si që bëri dhe Rama... Do tentojnë, zonja Gjosha, dy partitë e mdha? Do tentojnë... Partia Socialiste po, e tentonë dhe e tentonë shumë. Ja keni besën Partia Demokratike? Ne kemi qënë bashkë me Partinë Demokratike në shumë beteja opozitare. Kemi kaluar, si shtash, një 4 vjeçar të vështirë, kemi arritur, derisa kemi marë edhe vendime që janë dhe ekstreme, deri në lënjën e mandateve, pra në këtë sakrific të madhe 4 vjeçare, në kam bajtur një parim, largimi e Edi Ramës me çdo kusht. Dhe ne jemi bashkë
më shumë se asnjëherë tjetër. Besoj dhe fakti që dje pat edhe zotin Basha dhe zonjën Kuremadhi nisin 6 të Tiranës, ku folën edhe për të prekurit nga tërmeti, e tregon qartë të, kjo është një histori e mbyllur tashmë, do të ketë një koalicion pas zgjedhor, të Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe ne kemi dhe një marrëveshje, e cila është lidhur para rreth 2 muajsh, madje ku janë diskutuar dhe pikat e programit dhe është rënë dakord për një qeveri qelë përbashkët. Zonja Gjosha, fillimisht u diskutua që mund të kishte lista të përbashkëta midis Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mendoni se fakti që keni dalë në lista më vete në qarqe të caktuara mund të sjellë ndarjen e votave dhe rrjedhimisht edhe ndarjet mandateve të cilat nuk shkojnë për opozitën, por i përfiton Partia Socialiste? Ka disa qarqe që bëhet një llogari e tillë, duke u referuar mandateve ose votave të 2017-s, për shembull. Unë mendoj që ne kemi bërë zgjedhjen e duhur, sepse Lëvizja Socialiste për Integrim nuk është një parti e vogël, dhe do duhej patjetër të kishte identitetin e saj, logon e saj, që votuesit ta njihnin, ta identifikonin në fletën e votimit. Kjo ka një rëndësi shumë të madhe për ne. Ne jemi një parti e majtë, Partia Demokratike është e djathtë, pra edhe në konceptin të shpirtit politik dhe në alternativën që ne ofrojmë, kuptohet që kemi ndryshimet tona pavarësisht gjetjes së gjuhës së përbashkët për të shkuar në një qeveri të përbashkët. Ajo çka është sërish me rëndësi është fakti, për shembull, le të marrim qarkun e Tiranës. Nëse do të ishim brenda listës së Partisë Demokratike, ne do të kishim vetëm 36 kandidatë të përbashkët, ku sërish do duhet të binim të akord për një numër të kufizuar edhe të mandateve tona, edhe të njerëzve që ne do t'i ofronim për t'i vendosur në listën e Partisë Demokratike, dhe kjo nuk do t'ishte normale, pra ne nuk do t'ishim të njerë përfajsuar. Dhe nuk është njësoj të kesh në teren 36 kandidatë dhe të kesh 72 kandidatë sot, të cilët janë jashtëzakonisht shumë të motivuar për të kërkuar votën dhe për të maksimizuar votën. Në disa qarqe ishte ideja që ju do të bënit në fakt një lloj liste të përbashkët, siç ishte në Mosgaboj Kuksi, Dibra, Gjirokastra gjithashtu. Dhe ju as këtu nuk e bët. Në disa qarqe që prodhojnë pak deputetë, maksimalizimi votës është shumë i rëndësishëm. Sepse në analizën tonë ne jemi të bindur që e marrim aq vota sa për të marrë. Vangjel Tavo rrezikon shumë mandate, zonja. Vangjel Tavo është ndër të vetmit. Sepse i duan 25%. Unë e them me bindje që Vangjel Tavo jo vetëm që do të marrë mandatin në Gjirokastër, madje i rezikon Partisë Socialiste mandatin e fundit, të cilën ato e kanë të kalkuluar që mund të marrin, mund të shkoj dhe me të dytin në Gjirokastër. Pra, aq pozitive është situata sot në qarkun e Gjirokastrës dhe nga kjo analizë ne përpiluam dhe listën më vetë. Ju e vendosni në theksin të rinë, po sa e dëmton Lëvizjen Socialiste për Integrim largimi disa emrave të vjetër, të cilët janë bashkuar me Partinë Socialiste në qarqe të ndryshme, siç është Nasip Naço në Berat, Lefter Koka në Durrës, Robert Bitri në qarkun e Fierit. Nuk ka dëmtim në mënyrë absolute, për kundrazi, i kanë hapur rrugën të rinve për të kandiduar. Është një mundësi e jashtëzakonshme sot. Ne kemi Ardi Qelën në Berat, që kryeson listën, një nga djemt më të mirë brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, shumë mjaft, dhe unë besoj shumë që Berati do të ketë shumë mandate, e shumë të tjerë, Elona Guri në Durrës, që është një nga njerëzit që ka punuar jashtëzakonisht shumë për LSI-n, një mirë strukturën e LSI-s, organizimin e fushatave, është marrë prej vitesh me organizim fushatave madje kombëtare, jo më tashmë që ka vetëm një qark, dhe patjetër që do ta ketë shumë të thjeshtë t'ia dali ajo dhe pjesa tjetër e listës bashkë me të si ekip fitues. Për mendimin tim nuk ka asnjë lloj dëmtimi. Unë shpresoj shpeshherë që njerëzit në politikë kur arrin një pikë të konsumimit, ta kuptojnë dhe vetë, pse jo, që është momenti për t'u larguar dhe jo të zgjedhin që mbasi janë konsumuar 100%, lënë një parti dhe mendojnë se te një parti tjetër mund t'ja nisin nga e para. E Gjosha, në fakt, bëj një pyetje që ka lidhje edhe me profilin tuaj si Ministre Integrimit. Zoti Basha ka deklaruar që 100 ditët e para, mos gaboj, do hap negociatat në rast se vjen në pushtet.
është ju e njihni mirë procesin dhe besoj edhe ne këtu edhe për shkak të informacionit që lexojmë e njohim që nuk është një proces kaq i thjeshtë ku më shumë varet nga miqtë tanë europian sesa nga ato çfarë nga vullneti dëshira e Shqipërisë. Është një premtim për të stimuluar një lloj besimi apo është le të themi është i paarritshëm. Pra, ju besoni që brenda 100 ditëve qeveria e re Basha le ta supozojmë dhe me ju gjithashtu ministre mund të hap negociatat me këtë Europë që kemi sot? Me mua, po pa mua Shqipëria është e destinuar të ndjek perspektivën e saj europiane. Nuk e pengon asnjë qeveri, por them është e mundur për 100 ditë të hapet apo ishte një premtim sa për të kaluar radhën? Ai nuk është premtim. Ka një rrjedh logjike. Cila është rrjedhi? Se Rama ka 3 vjet që i ka hapur negociata dhe s'po bën dot konferencën e parë. Tani, negociatat nuk janë hapur përsa ko ne nuk kemi një datë për konferencën e parë ndërqeveritare, se ka disa procedure, cilat janë edhe protokolare, që njihen, pavarësi se qeveria ka mashtruar për të disatën herë dhe ka hapur shampanja dhe i dim të gjitha i zbërishë. Po, pra, është dhe këmi mashtrimi i bashkës, që thotë dhe në qimë ditë unë e bëjtë të punë. Pra, qëfar do duhet bëjë Shqipëria në këto momente? E para të ketë zgjedhje me standarte ashtu si që kërkojnë vëndet europiane dhe si që nga ka hi edhe një vëndi që kërkon të qelë negociatat. Pra ndaj duhet jemi shumë kujdesshëm dhe në këto ditë që kanë betur për të ruajtur standartet zgjedhore dhe për të lejuar qytetarët shqiptarë të votojnë të lirë në bas të bindjeve të tyre, pavarësisht se për cilën parti ata duan të hedhin votën. E dyta, nëse do të shikoni të 15 kushtet, përkthehen vetëm në një kusht. Largimin e qeverisë Edi Ramës dhe dhënien e mundësisë. Është politikë pas së shkusht. Së shkusht e thonë, unë s'kam dëgjuar asnjë. Jo, nëse të flasim një gjë të kartë, jo, po nuk mund. Diplomacia ka mënyra të ndryshme për të thënë. Dakor, ju thoheni se jeni nga mënyra. Ditë ju kanë mbetur fushatë, mund ta bëni, po. Jo nga më, jo më e kam thënë, e kam ministrin e integrimit në këtë edhe para, po. Po pra, sepse e dim që janë më të vështirë holandezët se sa Rama. Tani do më dëgjosh mënyrën si e lexoj unë. Kancelarit perëndimore thonë që ne nuk i japim po që Rama. Kjo është historia. Ka mënyra me shumë diplomaci për ta thënë. Cila është? Sa herë kemi ne që themi dhe presim një vendim pozitiv për çelën e negociatave? Kemi qenë nga viti 2016 kur është marrë rekomandimi i parë për çelën e negociatave dhe ka ndodhur këtu gjëra të njëpasnjëshme, të cilat vazhdojnë renditen ato kushtet shtes dhe që nuk plotësohen, që do thotë që në tërsinë e saj ajo që ka kërkohet është një qeveri serioze që të ofrojë bashkëpunim të plotë me vendet e bashkimtare. Ju po thoni që por dhe të mirë qeverisë qytetarët e saj. Ju po thoni që dhe, po për sa kohë vazhdojnë shtimet. Po Basha kryeministër edhe Bullgaria do heqë bllokimin që i ka bërë Maqedonisë. Tani plotësojmë një kushtet tona, ne pastaj vazhdojmë merremi dhe me Maqedoninë e Veriut edhe me. Tani mua më intereson standardet që kemi ne. Mënyra se si e perceptojmë ne demokracinë, se si respektojmë ne institucionet, që është zero sot, dhe si respektojmë ne qytetarin, apo si japim ne shërbimin dhe qytetarit, edhe kjo është zero, fatkesisht. Pra, të plotësojmë njëra ato kushtet ne, dhe do t'i shohin ata dhe mënyrën se si janë bërë zgjedhjet, sepse për herë të parë zgjedhjet janë kthyer në kusht, mos haro, kanë qenë kriter, tani janë kusht. Po, e pranoi ministri jashtëme. Të ndryshoi qeveria, të vendoset në provë qeveria, se kjo ka ndodhur edhe në 2013-ën, u vendos një periudhë prove. Unë mendoj që dhjetori i ardhshëm është plotësisht i mundur. Kjo gjithnjë do të varet nga situatat dhe nga mënyra se si vepron dhe politika shqiptare, dialogu politik në vend. Kjo ka parimi këtyre zgjedhjeve? Dialogu politik, situata... Aty ka dhe shumë çështje të tjera, me zi pritet edhe ajo gjykata kushtetuese të marri, sepse një pjesë e madhe e kushteve kanë të bëjnë me vendimet që do marri gjykata kushtetuese përsa i përket dhe zgjedhjeve të vitit 2019, mos e harrojmë këtë, ka shumë krime zgjedhore të cilat do duhet... Ata s'ka vën kusht që gjykata kushtetuese të toj do të dënoj zgjedhje dhe 2019. Ke kusht të shprehet nëse kanë qënë të lishme, apo jo? Po, kaq, po jo... Po, pa tjene, po duhet marrë një vendim. Jo që po tha kanë qënë të lishme... Dhe duhet merët një vendim edhe për ato dosjet e famshme 339 dhe 184. Ato janë pra, kemi një sër, kemi... Po do duhet të dalë njërë të përmbyllet si hetim,
t'i plotësojmë ne si kushte, dhe më pas të shohim dhe qeverinë e re nëse është serioze në detyrën e saj, dhe jam e bindur që dhjetori është një datë plotësisht e mundshme për të marrë, për të filluar konferencën e parë. Do të shkruajmë në fakt ndalë çka tek një pikë shumë sensibël për opinionin publik, zonja Gjosha. Në 2009, kur juve i dhatë 4 mandatet tuaja Sali Berishës në atë kohë dhe bëtë të mundur krimin e mazhorancës, në atë 4 vjeçar pati shumë komente, shumë analiza, shumë dhe proba dhe fakte po doni ju që të reguan një ndarje në ngastrat të pushtetit. Pra, 4 ministrit e LSI-s me gjithë drejtorit përkatëse që shfrytëzohesh në një farë mënyrë le themi, kështu në thojza, nga LSI-a, PD-ja pra kështë ngastrat e veta të pushtetit LSI-a dhe aty pastaj e kuptoni vetë çfarë bëhej. Në atë kohë, zoti Rama fliste për pikërisht për këtë lloj abuzimi me pushtetin, për shkak se ju kishit në dorë qeverinë. Në krahun tjetër, në mandatin pasues, zoti Rama kërkoi që ta kishte gjithë tepsin për vete. 2017. Në 2017 më flas po. Dhe tha që LSI-a po më pengon, tha, sepse këta tha po më fusin tha gur tha në për rrotat e makinës time, tha nuk më lënte ecë përpara, e dua gjithë tepsin me vete, e mori tepsin, edhe timonin tepsin, timonin me gjithë tepsin, domethënë dhe ecë përpara. Shumë njerëz tremben nga ndarja e pushtetit të nesër. Pak më parë se zoti Dule në vendin tuaj dhe unë e pyeta në lidhje me një marrëveshje themi për ndarjen e posteve qeveritare nesër nëse jeni në pushtet. E njëta pyetje është edhe për ju. A keni juve një skicë, a keni juve një marrëveshje, a keni juve diçka konkrete për të na thënë nëse nesër vinin në pushtet, çfarë peshe do ketë LSI-a në qeveri? Apo varet kjo nga ajo që ju prodhoni në 25 prill? Jo, nuk ka asnjë bisedë të tillë. Ajo që ka është rëndësishme për ne, janë 5 prioritetet të Lëvizjes Socialiste për integrim, të cilat janë të pa negociushme. Që do të thotë, rimbursimi 5%, pra janë pikat e programit. Po, programi ju e themelor. To janë më të rëndësishmet. Çdo gjë tjetër sot që diskutohet është totalisht e pa vlerë. Rama pati frikë atëre përdorimi pushtetit dhe ndarja pushtetit, në këto 4 vite të regoj që në fakt nuk dinte ta ngiste atë timonin që kërkoj dhe ikun humner, por fatkesisht mori edhe disa vite e ktheu Shqipërinë disa vite pas, dhe do duhet shumë pun tashmo për ta ngjitur njërë në nivelin zero dhe pastaj të rritemi sërish, dhe do duhet njërës shumë përgjeshëm për ta bërë këtë. Unë besoj që opozita e ka kapacitetin e duhur, por që në fakt ne treguam që me timonin vetëm Shqipëria rrëshkiti në një autokraci totale dhe mendoj që ka kaluar 4 vitet më të rrezikshme që ndonjë qeveri ka pasur. Çfarë garancish jepni juve njerëzve votuesve që nesër ndoshta ju mund të jeni edhe përcaktues në krimin e qeverisë, nesër nuk do ta merrni atë copë pushteti dhe do ta bëni leckë atë copë pushteti. Garancia jon është programi Lëvizje Socialiste për Integrim. Atë çka ne i kemi premtuar qytetarve, ja kemi kërkuar edhe Zotit Basha dhe Partisë Demokratike si të pa negociushme për zgjedhjet e ardhshme. Sepse, nëse LSI do të votohet për atë program, i cili është pëlqyer nga qytetarët dhe ka shkuar deri te vota për të mirë besuar që do të implementosh atë program që i ke paraqitur. Ato janë pika të panegociueshme, ndaj dhe besoj që kjo është garanci e plotë për nesër. Mirë, si gjithmonë Pranvera e ka pyetjen e fundit, që ta mbyllim këtë pjesë bisede me Klajdën. Javën e kaluar ka tërhequr shumë vëmendje një deklaratë e kryeministit Rama, disa në fakt në mënyrë të vazhdueshme që thoshte Lulzim Bashës, hajde bashkohemi. Dhe është folur disa herë edhe për një marrëveshje që ka pasur Lulzim Basha dhe Edi Rama për ta çuar për skrap Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ka pasur zëra të shumë të cilët flisnin nëse asnjë prej forcave nuk arrin që të krijojë dot e vetme qeverinë, mund të ketë edhe një bashkim të dy forcave të mëdha. I trëmbet Lëvizja Socialiste për Integrim, ndoshta një pakti të tillë që mund të jetë ende në fuqi? Absolutisht, ja. Nuk bie në batakun e frikës Zotit Rama dhe të Partisë Socialiste, të cilët po shkojnë drejt humbjes. Dhe frika se po humb pushtetin, kalon dhe në këto dashuritë momentale të kërkesave për bashkim të PS-s me Partinë Demokratike. Besoj që ai ishte një projekt pilot, një projekt pilot i dështuar me marrëveshjen e 2017-s dhe që
nuk mund të ndodhë, janë sajesa, janë propagandë, është show. Ne jemi mësuar deri tani që politikën ta bëjmë me këtë propagandën e madhe dhe me këtë show, por mendoj që është momenti që politika ta kthejë rrotën dhe të funksionojë ndryshe dhe ta kthejë qeverisjen e nesërme në një normalitet të plotë. Dhe jo kështu siç funksionon. Ju e shikoni si një ditë të qetë 25 prillin? Unë e shikoj plotësisht të qetë. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve me shumë qetësi, edhe me bindjet e tyre të shkojnë drejt kutive të votimit, i bëj thirrje edhe atyre që janë të pavendosur që vota e tyre këtë radhë është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, gjithë fashës gri të çohet të votojë dhe jo siç e bëjmë ne zakonisht që presim pas dreke edhe shkojmë dhe nga mazditja, po mundësisht që në orën 7 të mëngjesit, edhe kjo është shumë. Dhe ne ju bëjmë thirrje zonja Gjosha, juve dhe gjithë politikanëve të pranoni rezultatin, çfarë do të qoftë ai. Me busqeshje, torturoni... me busqeshje do ta pranojmë fitoren, okay, pa merak. Edhe në rast fitoren, po edhe në rast. Mirë, e falenderojmë zonjën Gjosha që ishte me ne në pjesën e tretë të emisionit. Falenderojmë gjithashtu edhe Denis Mingën nga Repolitik që ishte këtu, Land Zilin gjithashtu kryeredaktori i lajmeve në Vision Plus, por mos u largoni pasi pas publicitetit. Do të janë çunat armikut. Miq tan armiq. Në pjesën e fundit bashkë do takohemi të mërkurën në orën 21. Natën e mirë. Natën e mirë.